Gjatë ditës së sotme ishte paralajmëruar një takim me kryeministrin e vendit, edhe arsyeja që së mbajt ishte pse Hoti u vënua 15 minuta. Sa rriti ta pritnit 15 minuta takimin që keni kërkuar sa kohë? Realisht po me ftesën e kryeministrit sot është caktuar takimi që të kemi takim nga ora 9:30 minuta. Dhe ne kemi qenë fiks në orën 9:30 minuta aty, por megjithatë do të kryeministri që edhe vetë pavëm ishte në një takim tjetër. Ne bashkëpunëtorët e tij treguam që ne nuk kemi kohë të presim më shumë se 15 minuta, sepse kemi agjendën tonë, i thamë bashkëpunëtorët tinë, dhe ata kërkuan që të presim edhe 5 minuta dhe ne nuk pritim për disa arsye. Arsyeja e parë që ne si sindikat kemi principet tona dhe arsyeja e dytë është sepse ne kur shkuam me pamë që nuk mund të jetë një takim çfarë ne kemi menduar dhe pse normal në moment kur i zoti shtëpis të fton duhet me të tregu për çka po të fton. Ne aty pamë edhe disa kryetar të shoqata ose mund të themi disa individ ose grupet të arsyeshëm dhe ne nuk guxojmë që nivelin e sindikatës tonë të lëshojmë në nivel me grupacione, me ka 20 ose 30 vetë dhe pjesa tjetër është ajo që është një kohë, po themi kështu, kohë fushate, për cilën unë kam menduar sot që do të shkoj dhe të bëjnë në nënshkrimin e kërkesave tona zyrtare që i kemi karshi punëtorët sektorit privat të Kosovës. Për kërkesat që i kemi në tavolinë, sepse unë tash po shoh reagimin e disa njerëzve të cilët fakt nuk janë anëtarë të sindikatës, e po nuk priti 15 minuta. Ne për kërkesat tona po presim që nga viti 2011, kërkesa për ngritjen e pagave, kërkesa për stimulimin e punëtore të rrezikuar, teknik, punëtore fizik, të rroje fizike dhe punëtore higjienistave dhe punëtore tani teknik të shkollave, të cilët me një vendim kryeministri afroi sindikatës të arsimit se do të paguhet gjithë mësimdhënësit për stimulim, sepse janë të rrezikuar dhe ne ju e dini fare mirë që ka me dy javë që kemi nejtë në grevë, pikërisht për këto arsye, të arsyeshme që cilët edhe kryeministri e ministri shëndetësisë e kanë pa të arsyeshme që këto shtesa që ne kemi kërkuar janë të arsyeshme, por nuk i kanë paguar, andaj ne e bëjmë me di opinionin. Do të jemi tek kryeministri, tek kush do të qoftë tjetër, jo në kohë fushate, vetëm aty ku kërkesat tona janë të gatshëm të nënshkruajmë që do të realizohen gjatë kësaj periudhe, përndryshe ne tani nuk dojmë të jemi pjesë e asnjë partie politike e asnjë kryeministri të Kosovës. Çka nëse tash pas këtij refuzimi i takimit do thotë nuk përfillen kërkesat e juaja derisa Hoti është në detyrë të kryeministrit? Kërkesat tona nuk janë përfill edhe deri në këto momente. Pikrisht kjo e ka të bëjë atë të cilët tash ne, nëse ata janë të interesuar që të në farforme të zgjedhin problemet, të ulmi të nënshkruajmë dokument zyrtar jo me fjalë. Ne kemi dialoguar, ne kemi biseduar, ne kemi marrë vesh, por gjitha këto nuk janë implementuar. Domethënë merrni me mend kur edhe sot punëtorët e sektorit privat paguën me pagë 130 euro. Çka po don kryeministri ose një parti politike të më tregojë që mua zgjedhje do t'ja bëj 200, 300 ose 400 euro? Tek ne këto sane më nuk shkojnë, nuk është e vërtetë. Ata mund të mos i realizojnë kërkesat tona, por edhe nuk në asesi ne nuk do të bijem në ndikimin as partive politike të as kujt tjetër në këtë kohë fushate. Ne jemi të gatshëm, edhe nëse ka nevojë në orën 24 të natës të nënshkruajmë dokument valid që ai obligohet me kryer këtë punë. Përndryshe, ne të ndëgjojmë, po thomi tash retorika të kujt do të qoftë, nuk jemi të gatshëm dhe unë nuk du të mashtroj ose të trajtoj punëtorët e sektorit privat të Kosovës. Kërkesat janë shtyrë në mënyrë permanente, me fushata, pa fushata, kohë pandemie, kohë pa pandemie. Ne jemi tepër të revoltuar, tepër të zhgënjur. Ta bëjnë një veprim kryeministri Kosovës ta stimulojnë një punëtor të arsimit që po them me arsye e stimulon dhe mos ta stimulojnë një punëtor i cili shkon dhe shtratin e pacientit me Covid nuk e stimulon, kjo nuk do koment dhe për këto gjona na realisht gjitha dialogjet i kemi kryer. Tani është koha e veprimeve. Nëse ata don në farforim shtetin ton, urdhno, respektoj vendimet të cilat i kin tavolin. Kaç. Në kohë fushate edhe me zbashkun, kryeministri dhe thotëm në shkruajti kontratën kolektive dhe për pagën e 13. A fare nuk i është tënë se në takimin e sa dhe do të në shkrua një diqka? Në momentin kër kemi pa dhe asociacionet ndryshme që do t'jenë prezent bashkë me neve, ne kemi pa se nuk mund t'jetë një takim i sinqert, dhe për ata ishte edhe aty një pjesë e asaj që ne do të rrihemi nga takimi sepse nuk dojmi të jemi marionet e askujt në këto momente. Absolutisht, po e tham haptazi, kur ai është i gatshëm me implementue, me ekzekutue kërkesat tona, sidomos tash për pagën
minimale dhe për pagën shtesë që kemi kërkuar lidhur me rrezikshmërinë në punë të punëtorëve teknik, të sigurimit, të higjienistave dhe të higjienistave të shkollave, kur ai është i gatshëm, ne jemi të gatshëm në shku. Përndryshe, ne nuk jemi të gatshëm në dëgjuar asken. E kemi thonë haptazi, me fillimin e fushatës, ne nuk do të jemi pjesë përbërëse e asnjë partije politike edhe pse kemi pasur ftesa, sepse ka qenë një periudhë e bollshme që edhe partitë politike ta tregojnë veten se janë të interesuar për një farëformë zgjidhjen e problemeve të sektorit privat të Kosovës. Ne para se me fillu çështja e zgjedhjeve, për këto probleme që i kemi, ju kemi drejtuar edhe partive politike që një farëformë të ndihmojnë ose ta sensibilizojnë problemin që ne kemi. I kemi shkruar shkres LDK-s të protokoluar, shkres PDK-s, shkres AK-s, shkres vetëvendosjes edhe të gjitha këto parti politike, deri më sot nuk e ngritin zërin e arsyeshëm që këtyre punëtorëve të ndihmohet, sepse edhe vetë kanë thonë, punëtorët e sektorit privat janë duke u trajtuar në mënyrë, po them, skllavërore. Andaj, me që e that ashtu, që është ashtu, pse nuk vepruat para kohës së fushatës? Po në momentin e caktuar që duhet të thonë që ne nuk do të jemi në farformë argati askujt. Antarët e sindikatës janë të lirë të votojnë aty ku ata dëshirojnë. Sindikata nuk e japë mbështetjen asnjë partije politike, edhe kujdo qoftë tjetër.